Spiegel Unica Group Austria nuk ndalet me surpriza dhe dhuratat fantastike, me cilat përpishet të shpërblej sa më shumë klient në çdo periudhë të vitit. Shorte u siguro online dhe fito është risia më e fundit e kompanisë më të madhe të sigurimeve i vlefshëm për të gjithë klientët që zgjedhin të blejnë nga celulari apo laptopi siguracionin që u nevojiten. Mekanizmi që u bën pjesëmarrës është fare i thjeshtë. Mjafto të bëni një blerje online në sigal.com.al dhe jeni automatikisht pjesëmarrës i shorteut që do të hidhet çdo muaj live në Facebook. Dhuratat janë shumëta dhe të ndryshme çdo muaj, ndërsa fituesi do të përzihen në mënyrë rastësore mes mijëra kuponave të blerjeve online. Vini online siguracionin që ju nevojitet vetëm me Sigal Unica Group Austria.